valle autoktone shqiptare, ekspozita me vepra artistike, eksponate e pjesësat të trashëgëmisë kulturore, shfaqje teatrale, muzikë e shumë çka tjetër brenda një nate. Krejt këto ngjarje po ndodhi në fshatin Kukaj. Në qendrën më të madhe kulturore në region po mbahet edicioni 14 i festivalit Etnofest. Ky festival realisht ka filluar të rritë çdo vjet bashkë me rritjen e kompleksit. Sa më shumë rrit publiku, është rrit kompleksi. Edhe një mënyrë sot kjo është një qendër kulturore më e madhe në rajon. Se tillë me mas shumëti, me infrastrukturë mas zhvillume në rajon, ka mas shumëti skena, mas shumëti ka hapsina ekspozuese, ka një kompleks tanë gastronomisë tradicionale që ku bënë gatimet ma djetëra shqiptare. Kemi pas edhe festival gatimeve, mesin e tyne kemi pas edhe kuzhine një lire, që një ekspert për Shqipnisë që është marrë me Hasan Dursun në Shqipë, që ka marrë, është marrë me studimin e gatimeve nga koha e lirës. Fshati Kukaj me bukuri mahnitëse u braktis i tëri nga banorët dhe kjo shtyu regjisorin e madh shqiptar Fadil Hysaj që këti vendi të ja kthej jetën. Jam marrë në një zonë të braktisë, ku ka pas një familje cila ka pas me shku në dy muaj më vonë në pranverë, me zbritë edhe ajo në Prishtinë edhe këtu më shukë i fshatë. Edhe ajo gjendje shtepi praktikën si një fshat fantazm, aty pa banorë, cilët shumica e tyre ka zbritë në Ivali, një pjesë e madhe, një pjesë e tyre në Prishtinë, kryesisht. Dhe një mrekulli, një parajs e braktisur, më rrëshon, klasë për e 15 vite. Unë jam vendosë të përmik nga zhurma e Prishtinës, ai kaosi urban, cene në s'ka marrit në përbalu, s'tjeshtë ajo forma e fragmentu me sopa jetë, cene s'mon është më përshëndru për gjithë dhe rinë punë. Edhe kom dashtë në ardhë një vend ku mui me qenë i qetë. Këtu mund të shijosh çdo gjë artistike dhe autoktone, e të shohësh vetëm fytyra të qeshura nga kënaqësia që përjetojnë. Viteve të fundit në Etnofest është trajtuar një cikël tematikash që të mbushin shpresë e vullnet për jetë dhe në vitin 2024 tematika është lumturia. Në dy vjetë të fundit, kë vitit tretër që kemi një kompleks tematik që lidhët njëne me tjetërën, një vitë, para dy vjetë e kemë pasë dashunin si temë dhe gjitha programi ka qenë orientum në tematikë, nga shfaqet, ansamble që kanë qenë këtu, pikturat, ekspozitat, skulpturat, ndryshme që kanë qenë, thot, verit e gastronomia, thot, qita kanë pas atë lëj teme. Edhe ma vonë, o këptu, kemi kalu në dimensionin e dytë, liri, e kemi trajtu, si një synim që shqiptarët nuk kanë pas kur mësime për jetu në njërë të plotë, si kurse popullë tjerë. Edhe këtë vit, kemi temen e tretë, që një ka mjërë është si pasoj e dytë parave. Lumtunia si një rezultant e një jetet lirë edhe e gjizu me dashni. Ky festival që po merë për masa ndërkombëtare, këtë vit soli edhe një aktor të madhë të teatrit, i cili ka punuar për kohë të gjatë me një ndër aktoret më të mëdhenj në botë të teatrit, Jerzy Grutowski. Nuk jam ndryshe nga ju, jam një qenje njerëzore, vetëm si jam lindë në një moment tjetër në një vend tjetër. Unë jam aktor dhe jam drejtor i teatrit, kam qenë me fat dhe kam punuar për shumë vite me një kërkues të madh të teatrit. Emri i tij ka qenë Jerzy Grutowski, ai nuk ka qenë vetëm një njeri i madh i teatrit, por edhe një person shumë inteligent. Dhe në një mënyrë u bëm shok më të mirë, kështu që pas vdekjes së tij vazhdova punën time dhe tani specifikisht në këtë periudhë më shumë punoj me jo profesionist, punoj me njerëz që kërkojnë të shohin se çfarë mund të bëjmë bashkërisht për një të ardhme më të mirë. I met a couple of years ago. Disa vite më parë kam takuar jetonin e Ziraj dhe më një herë patëm një lidhje të mirë.
Jetoni i cili është një dramaturg shumë i mirë dhe shkruajtës i roleve, më tha Mario, duhet patjetër të shkosh në Etnofest. Duhet të flasësh me profesor Fadilin, kështu që folëm në telefon me profesor Fadilin dhe unë kam dëgjuar se ky njeri është plot entuziazëm. Erdha dhe ndihemi nderuar pasi që po punojmë në grup aktorësh të rinj, 20 deri 22 vjeçar, dhe me aktorë të cilët kanë eksperiencë të madhe dhe të cilët njihen në Shqipëri dhe Kosovë. Vërtet jam shumë i kënaqur pasi që po bëjmë diçka që është jashtë të zakonshmes, sepse për 6 ditë po përgatisim një performancë. Festivali Etnofest është një vlerë kombëtare e cila tashmë është konsoliduar dhe po forcohet çdo vit më shumë. Po, jam tash se kam një ndjenjë të mirë, më thonë se mendoj që këtë festival nuk mundet më rënë kërkush. Këtë të tash ekziston, shpirt një është stabil, i fuqishëm edhe është bo në diçka që njerëzit e dunë dhe s'mundet më marrë kërkush. Unë e mujë mamës më marrë në këtë punë, mujë lirisht me e dorëzu, edhe të tjerët janë ata që mujnë me ditë që shka me vazhdu. Edhe mendoj që s'mundet kërkush më me prishë. Pas aktiviteteve të shumta artistike, mbrëmja u mbyll me muzikë nga grupi i viteve të 70-ta Tonic, ndërsa festivali do të vazhdojë deri më 18 gusht.